Prenga është një ndër konkurentet më të përfolura të emisionit të dashurisë. Lidiana ka marrë vëmendjen e të gjithë fansave të saj për pëlqyeshmëritë të tepërt. Ajo gjithashtu mbetet një ndër vajzat më seksi të emisionit të dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tashmë Lidiana e deklaruar në një lidhje, por pa e treguar personazhin në të cilin ajo ende ndihet e dashuruar. Lidiana her pas here poston story të ndryshme në Instagram, ku na lë për të dyshuar. S'jom të mujt me ardhë veti, atë vite ti, ka qënë pyetja të cilën Lidiana e ka postuar në Instagram, duke lënë të nuk kuptohet se i mungon i dashuri saj dhe nuk mundet të rri dot pa të, dhe me sa duket, çastet më të mira janë kur kalohen së bashku, dhe pyetja është që mos të rri në shtëpi, por të shkoj tek ai dhe të rri së bashku. Lidiana sigurisht njihet si për karakterin e fort, ashtu edhe për ndjeshmërinë që ajo ka.